Pajtim, sa të bën kjo, a ka njeriu kohë për të marrë me bletë, krahas asaj që merret me një punë të përditshme që ka punë, që të mos thënë punë që ka me një orar, nga ora 8 deri ora 4 shkon në shtëpi, dhe a gjendet kohë për të marrë me bletë, nëse tash në njëri nga shikuesit thatë po mirë jam punë, nuk e dija munde. Bashkë speci për këta do të flasim, për arsye se kur fillum me marrë me bletë, unë kisha vështirësi për material. Më thonë sidomos në gjuhën shqipe, edhe pse shifmi në gjuhën angleze, por në gjuhën shqipe kishte shumë mungesë. Po literaturë nuk ka. Po, edhe sidomos domethënë video se praktikisht, sepse njerëzit sot kërkojnë praktikisht. Te lexon teori, po në praktik nuk funksionon. Shpesh ndodhe kështu te bleta. Dhe unë me shokun tim, Halilin, na lindi një ide që të bëjmë diçka që nuk e ka bën askush deri tash, të krijojmë një kanal në YouTube, i cili quhet Bletaria Shqip, dhe aty të bëjmë një kurs për bletarët e ri. Shumë mirë. Momentin që i fillum me këta, ne përveç se i rritëm njohuritë tona, në episodin e parë kemi cek konkretisht ju që thatë ketë, sepse a ke kohë. Një prej kushteve kryesore për të marrë me bletë është dashuria për bletën. Sepse nëse keti dashuri, sakrifikon diçka dhe shkon të paktën 10 minuta te bletës, ose të paktën 15 minuta. Sepse shumica e njerëzve sot, minimum po them, 1 orë në ditë rrin kafe. Kur e keti dashurinë ndaj bletës, atë orë shkon e shfrytëzon tek bletët. Mendoj se çdo kush që i don bletët, do të ketë kohë dhe më parë me to.